Gjevojica ta nga rëtmortja, pres Gjevojica, nuk t'i ka... Korba mo janë e korba, qka njarë, korba. Po s'ka vdekur njeri, ma, e more veshme. Qa ka ndodhur? Papa, moj papa. Papa kush? Papa me Vatikanit, po të. Papa Vatikanit? Po, moj po. Qa kame? Vjera ta të lidhin mirë gjunë, tha mos plasin me nusë të shu vende pa vende, tha. E kishte, fakta ju e kishte për tërë vjerat e botës, po mua më dojnë, tha shë vete t'ja thema nesë. Papa, foli për vjerat e botës? Po, po, të kërën kujdes me nusë, tha, ti duan, ti majnë mirë, tha, ja këshu, tha. Papa e ka bërë këtë lëpë? Papa, papa. Papa të shikoj punën e vetë. U? Ha? Të mbledhi mendje nuseve, të silen minë me vjerat? Ate, sa të burë që kanë marë ato, kjo kocke ka berë, e ka rritur, e ka lërë, e ka shlarë, me vjerë gjokë ma marë jalo, që ma hangri ku qedra, për shpët maj papës. Po qëtëso, po qëtëso, ma e ne qëtëso, kjose, unë në fakt nuk kam pesë shupa. Po kur fliste a ju, më duke si kur fliste për ty, mo janë. E mua, papa... Po të si kur fliste për ty, mo duke. Ku shi ka folur papës për mua, hangrë të mor Po pak e këtu me lagje ti këtë asëme, anë? E? Gjusë më të asëme këtu, i ka folur në njera, ku shë di? Në ka folur që e supermarketi, se kjo është lafozane e madhe. Po vete, papa ka bajtu lafi për... Po vete, me që është lafi, moj, anë, moj. E zesa, nesë më ka dalë gjusë papë. Sa djemë këtë dalë... Ta thonë foli papa për anë, le të hapi dhe lafe me papën. Ndif me mendje, po të gjokë këtë. Sa djemë këtë dalë ti, moj. Nga nuse dërë të shi, 4 sigur me këthen? Jo, me jo, 5 kam darë. 5? 5 nuse. U, bu, bu. 5, po njerit i kam darë 3. Dukë tjerve në një. E, po, mirë. Po, ja kam dërë bo. Jo, jo, mire që. Në usja, atje të ri, urdra, si urdra, po s'ka me... Në gjo. Papa kështu, e? Papa, papa. Ti ke shkollë më shumë na unë. Ha. Do të adimo që motrën? Shke nërmë në bëshë. Do t'i bej letër papës. E mbliur me zarf, të shkoj e hapur. E me zarf, arë që një sekund. O, papa mua. Pasi, pasi. Aq më dogji moja ne kur foli, thash unë për pranene ka, thash. Fletë papa, po flasëm dhe ne. Me gjithë respektin që ka. E, jo s'ka. E, këtu. E, ja ti ki ke letrën këtu. E, këtu. Këta shkroqë. Edhe zafim të më një, ashtu. Mere stilo kalapsi, ashtu. Qarë t'i shkruaj t'ashi? Ashtu, do t'i shkroqë. I dashur vëlla papi. I dashur vëlla papa. Dhe i dashur, i qenë të i dashur. Po si? I rësia e ti. Po pse me i dashur qakët? Po jo është, po ti nuk po flet me lagje nëshi. A ju është i mathë. I rësia e ti, papa. Nuk i thot do t'i dashur se thonë pasaj që ja kaloj të rjo. E, mi. E, të ndrejtë. Bravo. I rësi. I rësia e zotri papa. Po. Në gjova që fole keq për vjerat edhe ke personale me mua. Personale me... Personale me mua e kame. Jo, jo, mirë, mirë, a shuesh. Po, unë bandaj të erda të thash. Personale me mua. Ash. Ma në gjo se është thonë bota Hederman. Kështë e dërmanë. Po si është të temë? Po, zidhi pak fjallët, me ne zidhi pak fjallët. Po si ti temë o shpirt, ti temë papës? Po jo me shpirt, hirësi, hirësi. Edhe bëjë këto vërejtë të këtë nërmendë. Nashi, shkroj. Po të flaqë me mendë kokë, folë. Po të flaqë si e me zekjot ma i thanës, e mi pusha. Po që është e me zekjot ma i thanës? Po i një papa zekjon edhe temën e zekjot ku shka qenë. Nuk i një. Së për i shkruan letrë dhe i gimit dhe supermarketit, ati po. E, avasht, i avasht, e s'kam shkojtë në një letrë papës. A, uve. Të thonë dhe njërzia. Ti shkroqë. Qar ti shkroqë? Në gjo. Këto nuset e sorme, janë ti shkoqë në helë. A, ty dole në helë. Janë ti shkoqë në helë. E në helë i vete mendja ti për qarëshë. Për qa? Helë, po. Se si këto nuk ka. Ska, jo. Këto janë që mos të mbifshin në prak. Ashtë. Të ishe vetë vjera, papa. Shkroj, shkroj. Ti ishe vetë, jo, në ne. Se po ti ishe në vendin tim, ti, do t'i kishe vend zjarin me gjithë shpia t'yre. Papa, me. E, pap. Po ti ishte si unë. E, ti ishe... A ka fënër papa për mua? Po për ty me, për ty e kishe, he. Po i përgjyqe mu. Do t'ju kishe futur, në regu. Ashtë. He, më të të shkroj, lere se shkroj vetë. A, 4 orë.
Ta ke shkruar të me kike. Ta kam shkruar ato që më the zotrote, kam shkruar. Lere me se shkruar, mos më thar duart mua. A shkruar. Po, këto nuset e sorme, nuk janë as për shtëpi, as për fëmi, as për katandi. Bravo. Ongele maj makinave me cullullar në dorë, në sabar në dorë, edhe në gjumë me cullullar në dorë. Nuk len bus pa fryr e faqe pa që fryr. Na, bëjnë dhe këtote. Kam filluar bëjnë dhe këtote. Bëjnë dhe mullake. Ka shkuaj pa. Ka shkuaj. Jo, po sinusja e Meremes, shkuaj për atë. Sinusja e Meremes. La djallin e Meremes. La djallin e Meremes. Me tre fëmi. E hëngërt mërë. E mërë tja, se si bje. Mërë tja. E, dhe bati u martua me shokun e ngushtë të këti. Si tja themun, me shokun e ngushtë të këti. Nga të fukur vitalisht. Me, me putan. E putan. Eshte diputana. E mbaroj të fërë, ka? Puf, qarqafe bere me kërë. Heme të vazhdojsh në i laf të bërë? Jo, e usë vazhdoj me... Heme. A ne me bure në pozitë vështidash. Ika unë. Së të në nëra këto ti da i këti budalat. Ti ka i kur fare topi ziqit me kërë pëshirë këto budalat e gjë që shkruan dash. Po ti shkruaj ka i kur topi ziqit. Ka i për ty, ma i farbë. Ma mërë të që, ma të që. Ka të shkruaj me përha. Shkruaj, shkruaj, jetë. I dashur papa, në qovë se di të flaqë mirë, folë. Po s'di, blu e gojën se e go gjabur dhe nuk shkon të meresh me lafe si gratë e lagjes. I them këto, e për këto nuset e sormes, këto për palatit. Këtu të ashile show, pa frena, jepi. Këto nuset e palatit janë që... Aman, aman, Allah, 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 se a i nuk e... E për nëse. Ja që bjondja këtu poshtë e supermarketi, vjene merë një gjips i madhë me rotat të më dha... Targat mos ja vej, se kuptoni. Se di targat... E, më mirë, po ti, më ta kesh mende... është makinë blu. E blu. E madhe. Në shkruaj. Edhe i le fëmin, i mbajnë vjerat. E kuptove, o papa, se të qanë nuset? Ja shkojta këta. Të lumët, të lumët. I them dhe për atë që vete bënë qitja jo artistja dhe vendos për Lishan, vendos fotografin e vjerës. A ty do preka dhe, verja dhe atë. Në Poligon, në artiste këtu në Shqipëri, vendos fotografin e vjerës për qitje. Edhe i mërë të tëra në dhjetë që e toj. Për Lishan, prandaj unë të propozoj. U të propozoj, mos... Po jo me jo, i mërë të tëra në dhjetë që e toj. Mirë më mirë. Dila atje lartë në balkon dhe kërko falje për të gjitha vjerrat e botës. Dryshe, dhe t'i bëj letër o këbës dhe të qkarkoj në detyra. E gjitha, një gjokë më dhe. Po të më gjosh mua, në mirë bëja peticion. Qa ta bëj me? Peticion. Qa është peticioni me? Ti idhe në ca firma që kërkoj të qkarkimi papët, e me si sa Liberisha që kërkoj të eqë këte jurikimi me peticion. E shkarkoj me? E shkarkoj me në vend. O, papa, në kjovë se nuk bënë oto kritik të apur, që dhe unë të mbledh me ndjen, të kjetësoj shpyrtin, do të bëj peticion, edhe pasaj do thua shama në anë që më bere. A, shumë bëllë, dhe shumë të një. Ka bëj anonime, apo anë? Anonime, anonime, se i vete me ndjen. Me respekt, anonime, anë. Anë, a, shumë bëj anonime. Ja dhe kjo punë bërë. Halo, se ta shi pute me zarfe dhe... Poli papa për vjerat, unë të përgjigje. Jo, jo, mirja përë. E kishe personale me mua. A, bravo. Po në ndjek në televizori s'ka, jam e hapur. Kam rritur 14 fëmijun. E me mirë. 14 fëmijun. Jo, jo, mirë. He, paskoj dhe që kanë shkotur sësirë. 14 fëmijë me kjo të... Me mirë, po me 4 bura, po mos... E me bura, duk të të shkruaj... Nuk do dhe siraj... Po shumire bere dërktu... Mbyllë të ashtë i fute në zarfe dhe... E mi në regu... Ta më ledhim të letrën... Edhe fute në zarfe dhe drejte në post... Në post... Halo se mire... A, ashtu... Ishtë anonime e kësha bërë me të shpejt, po... Nga këto të ndrejt për ndrejtat... A, ashtu... Ashtu... Mbyllë të ashi? Ashtë. A? Të ashi e në regullane. Të ashkojnë tani papës në dorë. Papës në dorë. Papës, hirësi... Hirësia e ti papë. Hirësi së dashur pa. Hirësi së dashur papë. Në dorë. Në dorë. Në dorë. Ashtë. Në ashi... E ku ta edhëm këtë the? Në postë, mene. Po, adresën e papës. Adresën, di unë adresë, ka adresën të pashtu.
Po ku ta fusim këta? Do na bësh një kafe tash ja. Fshi mbythën anë. A më qeron bullava të drejtit. Më plasi mua. Kalli timen. Anzora dufi nën pa. Bravo. A je me çetë?